Emisioni Udhve këtë javë trajton temën e banorëve jo ekzistent juridikisht që jetojnë në Kosovë. Kush janë këta banorë? Pse kanë mbetë pas një shtetësi? Ku me morë pasaportin e Serbisë ku sa që jetë sta janë? Si në borë këtë jemi. Jemi të lirë në Kosovë hecme, a më kështë jemi të zëllumë. Bazë dokumentave së është jasë në vende. Qka thonë përfaqësuesit e Luginës? Jeta për ta qytetarë në Republikë Kosovës është jetë pëthuse e pa mundë dhe jetë te për vështirë. Kjo që është jetë duhet ngritur edhe në dialogu Kosovë-Sërbi. Qka thonë institucionet e Kosovës? E keme bashkë që këtyre njerëzve me ju mundësu me pasë shtetësin e Kosovës. Qeveria Kosovës është duke punu edhe në koncept dokument, por edhe në ligje që këta qytetarë të trajtohen si kur qytetarë të Kosovës që kanë shtetësin. Këto dhe shumë të tjera këtë të premte nga ora 20:10 në emisionin Udhve në RTK.